alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Pacha dhe të mirat e Allahu Gjellëshanuhu qofshin mbi të gjithë ju që jeni duke në ndjekur. Falenderojmë Allahu Gjellëshanuhu për gjitha të mirat që ne ka dhënë e në veçan ti që ne ka mundësuar të arim shëndosh e mirë në muajin e bekuar të Ramazanit. Salavatet dhe selamet tonë qofshin për dashurin e zemrave tonë Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wa sallam, familjen e ti, shokët e ti dhe të gjithë ata që e kanë ndjekur, janë duke ndjekur dhe vazhdojnë të ndjekin edhe më të tje, rrugën e pejgamberit alaihi salatu wa sallam, deri në ditën e gjykimit. Shikues të nderuar, muaj i Ramazanit, sa herë që vije dhe sa herë që ne hym në këtë muaj, shojmë se në për xhamit tona, në për shtëpit tona, qëndrimi jonë për balë leximit të Kuranit është më ndryshe. Zaten edhe më shumë në xhami, shohim se njerëzit janë më aktiv në leximin e Kuranit. Dhe kjo është shumë e mirë, sepse prej adhurimeve dhe prej ibadeteve që ne duhet t'i bëjmë dhe t'jemi së më aktiv gjatë muajt Ramazanit është pikrisht leximi i Kuranit. Andaj, ne sonte do t'flasim pikrisht për këtë temë, Kurani në muajn e bekuar të Ramazanit. Dhe jo rastësisht, sonte bashkë me ne në program, është hafizi jonë shumë inderuar, imam në gjamin e rinis në qitetin e Tetovës, hafës Ibrahim Efendi Alija. Hoxh inderuar, mirë se erdhët në programin tonë. Mirë se vjetëm. Lusë Allahun Gjellëshanu që Allah t'ju shpërblejme gjennetul firdaus, amin, për kohën dhe për mundin, duke pasur parasysh aktivitetet dhe punët toja gjatë muajt Ramazanit, por për sëri ndajtët ko që t'jeni sonë të bashkë me ne në këtë program. Amin, gjithash ju, Allah Gjellëshanu ju shpërbleft për punën dhe aktivitetet që i bëni gjatë ti muaj. Amin, amin, hoqë. Do t'fillojmë fillimisht programin tonë duke bërë një lidhë shmëri ndërmjet muajt bekuar të Ramazanit dhe shpaljes e fundit pra Kur'anit. A'udhu billahi min e shëtanir rajim, bismillahirrahmanirrahim, elhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqina, wal a'udhuana illa ala dhalimin. Wa salatu wa salamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi e gjmein. Falemendrem Allahun Gjellëshanuhu i cili na udhëzoj në përmjet Kuranit. Salatet, salamet qofshin për Muhammedin alihi salatu wa salam, i cili e pranoj mesajin e fundit pra Kuranin nga ana Allahu Gjellëshanuhu dhe u atresmetoj shokve të ti dhe gjenerat pas gjenerate erdi deri të kne. Gjithmonë themi të lavdruar qofshin shokët e Muhammedit alaihi salatu vesselam, të cilët e pranuan këtë libër të fundit të shpallur nga ana Allahu xhalleshanuhu, e mësonin, e lexonin dhe po ashtu vepronin sipas urdhrave të cilat nxirreshin nga ky mesazh ose nga ky libër. Të flasësh për Kuranin, sidomos në muajin e Ramazanit, ka shumë, por ne do të mundohemi gjatë këtyre minutave që i kemi në disponim që të themi diçka që tjetë e dobishme për teleshikuesit tanë. Gjithë një, kur lavdrojmë ose kur shpjegojmë për agjerimin, duhet ta kemi parasysh sepse Kurani është ai cili e dalloi muajin e Ramazanit nga muajt e tjerë. Dhe e kundërta, Ramazani është muaj në të cilin Allahu Gjellëshanuhu e zbriti Kuranin ose filloi ta zbres Kuranin. Pra, këto janë dy ibadete që njëri edhe tjetri janë në shërbimin e besimtarit e muslimanit e që unë zakonisht them janë që të di për të pastruar muslimanin, për të filtruar muslimanin që kur të del para Allahu Gjellëshanuhu tjetë i pastruar dhe tjetë prej besimtarve ku Allahu Gjellëshanuhu do t'ju drejtohet dhe do t'ju thot, hini në gjennetet e mia të përgaditura për besimtarët e sinqert. Pse them se janë di ibadete që e pastrojnë besimtarin, sepse Ramazani na vin për çdo herë, dhe më thonë vin për çdo herë për sëritet vit për viti, dhe Kuranin e kemi gjithë një që ne duhet jemi të kapur për të, duhet jemi të lidhur për të, duhet të kemi në shpirtat tonë, duhet të kemi në punët tona të përdiqme, por në muajnë e Ramazanit e ka edhe një specifik tjetër Kurani, sepse në muajnë e Ramazanit Kurani lexohet shumë edhe me pikën
tjetër që ne quhem për të bërë ibadet. Ne duhet ta dim dhe gjithë besimtarët duhet ta din se Kurani zbriti për qëllim tjetër, pra Kurani zbriti për të udhëzuar njerëzimin në rrugën e drejtë, për të nxjerrë njerëzimin prej errësirës në dritë, jashtë kësaj që e kishte, ai është edhe ibadet nëpërmes së cilit muslimani kur lexon, domethënë e madhron Allahun xhaleshanu, e pastron veten e vete, e largon veten e vete për mos më marr me punë të kota, por të merret me fjalën e Allahut xhaleshanu. Vetëm kur ta mendojmë se jemi duke lexuar fjalën e atij që na ka krijuar, ne duhet ta kuptojmë se sa punë të madhe jemi duke bërë. Lidhshmëri tjetër që ne mund t'i bëjmë Ramazanit dhe Kuranit është ajo se ne e njohim Ramazanin nëpërmjet Kuranit. Pra, të gjitha obligimet që ne i veprojmë ose të gjitha ibadetet që kemi për obligim të i bëjmë ndaj Allahut xhaleshanuhu, burimin e kanë në Kuran. Edhe Ramazani, burimin e obligueshmërisë së tij e gjejmë në Kuran. Dhe ne, ose hoxhallarët, kur tregojnë se e kanë obligim besimtarët të agjerojnë muajnë e Ramazanit, drejtohen në fjallën Allahut xhaleshanuhu, ja juhel ledhina amenu, kutiba alejkumus siyam. Pra kjo është Kuran, pra në përmes Kuranit, ne marrëm vesh dhe e kuptojmë se e kemi obligim ta agjerojmë muajin e Ramazanit. Ajet tjetër që e ngren vlerën e muajit të Ramazanit është ajeti tjetër që vjen më poshtë në surën Bekare, Shahru Ramadan alladhi unzile fihi al-Quran. Pra kush është ky muaj Ramazanit që ne flasëm shumë nëpër ligjëratat tona, nëpër dersat tona se kush është Ramazani dhe çka duhet bëhet musliman, çka duhet të bëjë muslimani në Ramazan? Si duhet sillet muslimani në Ramazan, çka duhet përfitojë muslimani prej Ramazanit, pra sidomos në ajetin që përmendëm më lart, duhet ta përfiton devotshmërinë, e këtë e kuptojmë nëpërmes përsëri i themi ajeteve kuranore e që është pra Kurani. Ktu shihet lidhshmëria. Muaji i Ramazanit është muaji në të cilin Allahu xhaleshanuhu filloi që ta zbres Kuranin. Fillimi i zbritjes së Kuranit e vlerëson ose e ngren e bën këtë muaj më të dalluar nga muajt e tjerë. E kush o përsëri tash po themi ki Kuran hudel linas, ai që ki është udhëzuesi i njerëzve. Pra njerëzit duhet të kapen për udhëzimet e tij nëse duan që ta kalojnë Ramazanin ashtu siç i takon një besimtarit, një muslimanit ta kalojë dhe nëse dëshirojnë që ta fitojnë atë që përmendën pjesa e fundit e ajetit përmendur më lart, la'allakum tattakun, ta përfitojnë ose ta arrijnë shkallën më të madhe që duhet ta arrijë një musliman gjatë muajit të Ramazanit, e ajo është ta arrije devotshmërinë. Allah shpërbleft thosh për këtë shpjegim kaq të bukur. Thatë më lart se njeriu duhet të jetë i lidhur me Kur'anin, duhet të jetojë me Kur'anin. Njeriu duhet të ketë një lidhshmëri të papar në jetën e tij për të rregulluar jetën e tij pikërisht me Kur'anin. Tani a ka mundësi të paraqesësh si kanë qenë gjeneratat e para në krahasim me Kur'anin? Gjatë muajit Ramazanit edhe jashtë muajit Ramazanit dhe si jemi ne sot në përballë Kur'anit? Është shumë e vërtet se ne si musliman zakonisht mendojmë ose synojmë qëllimi jon, motoja jon është të fitojmë kënaqësinë e Allahut xhaleshanuhu. Në moment që fitohet kënaqësia e Allahut, kuptohet se jemi prej banorëve të xhennetit. Edhe gjeneratat e para, pra gjeneratat në të cilat zbriti Kurani dhe disa gjenerata pas ardhjes së Kuranit, dhe gjithë muslimanët në çdo kohë kanë këtë sinim, pra kënaqësinë e Allahut xhaleshanuhu, kanë sinimin që t'i fitojnë xhenetet e Allahut xhaleshanuhu. Atëherë shumë me rëndësi të bëhet kjo lidhshmëri që ju e pyetni se si ishin gjeneratat e para karshi Kuranit në përgjithësi dhe në muajin e Ramazanit në veçanti, për me bënë një krahasim edhe ne sot si besimtar të kësaj kohe, duke llogaritur për çdo herë se edhe ata edhe ne synojmë të jemi banorë të xhenetit. Unë po them kështu, gjeneratat e para, pikë së pari, kur e merrnin Kuranin, ose kur e pranonin Kuranin prej Muhammedit alayhi salatu wa salam, pikë së pari e kishin idejen që këtë ta shtojnë në praktikën e vetë. Thëmë, paraprakisht e pranonin Kuranin si sistemi jetë. Dhe realisht, këtë role ka Kurani.
Kurani duhet të jetë kushtetuta e besimtarit. Kurani duhet të jetë sistemi jetë e besimtarit. Dhe ne në teorinë dhe në mendimin tonë duhet ta kemi se Kurani I zgjidh të gjitha çështjet dhe problemet tona. Dhe sikur nëse jemi njerëz ose besimtar që lidhemi për Kuranin, ne do I kishim zgjidh të gjitha problemet që I kemi ose me të cilat ballafaqohemi në ditët tona. Pra, gjeneratat e para, paraprakisht, e pranonin Kuranin, qoftë kur erdhi Kurana, kur erdhi Kurani, kur zbriti Kurani, qoftë të tjerët që erdhën pasi zbriti Kurani, kur e merrnin Kuranin, e pranonin fillimisht për të pas sistem jetë. Dhe ato, kështu transmetohet, nuk kalonin në surën e tretë ose në surën e ditë, pa e përvetësuar surën e parë. Kuptohet pa e përvetësuar, dhe më thonë, pa e shti në praktikën, në praktik atë që nxirreshte nga ajetet kuranore që I lexonin. Pra fillimisht çka bonin? I lexonin, më pastaj I sqaronin dhe I nxjenin mësimet që nxirren nga ajetet kuranore dhe së treti e lexonin për të fituar ibadet. Kjo ishte metoda që praktikonin shokët e Muhammedit alayhi salatu wassalam me Kuranin. Realisht edhe Muhammedi alayhi salatu wassalam kur ju zbrit Kurani, fillimisht ky ishte roli. Pra për t'i drejtuar njerëzit dhe nëse bëjmë një sqarim të shkurtër për shembull të ajeteve që zbritën në Mekë dhe ajeteve që zbritën në Medinë, Allahu xhaleshanu fillimisht ia çoi ajetet në Mekë për të pastruar besimin e njerëzve në të cilët erdhi Kurani. Që do të thotë se fillimisht Kurani vjen për të pastru idenë ose për të kënë sistem jetë. Në Medinë erdhën ajetet që urdhënonin, dhe më thonë, për veprimtari, sepse duhet fillimisht njeriu t'ja përgatit terenin për të besu ajo që I shpallet nga ona Allahu Xhaleshanu dhe më pastaj për të marrë atë urdhën si prej Allahu Xhaleshanu. Shokët e pejgamberit dhe gjeneratat e para kështu e pranonin Kurani. Pra fillimisht si sistem jetë. Vepronin me të, ju debirune, I nxjernin mësimet që kanë të bëjnë me veten e tyre dhe sfundmi ajo e mira që e ka Kurani është se është edhe ibadet. Për këtë ka thonë Muhammedi alayhi salatu wassalam, çdo shkronjë që e lexon besimtari nga Kurani shpërblehet për çdo shkronjë nga 10 sevape. Por unë do të kisha thonë kjo është e fundit. Ideja e parë, mësimi I parë që duhet ta marrim prej Kuranit është takimi sistem jetë. Pasi të bëjmë sistem jetë, atëherë këtë e praktikonin edhe shokët e Muhammedit alayhi salatu wasalam. Sidomos tash në muajin e Ramazanit, sepse muaji I Ramazanit është muaji I ibadetit. Ata nuk e kishin problem për shembull të veprojnë me Kur'an, sepse vepronin gjatë gjithë muajve me Kur'anin ose me mësimet që nxirren nga Kur'ani. E kur vinte muaji I Ramazanit, atëherë dalloheshin me leximin e Kur'anit për të kënaqur Allahun ose për të fituar sevape ose për të mbushur kontot e tyre me sevape, sepse do të vijë një ditë kur do na duhet në këto sevape, sepse ka një ditë më ku nuk do na bëhet dobi. Jo me la jenë fa umalun, me la benun. Nuk do na bën dobi pasuria dhe familiarizmi që kemi, por do na bëhet dobi kush na vin me zemra të shëndosha. A ka më mirë se që të shëndosh zemrën leximi I Kuranit, ose e marrëmja me Kuran. Dhe tradita profetike na tregon se në muajin e Ramazanit, Gjebraili vinte dhe ja kalonte Kuranin mrenda Ramazanit, ja kalonte Muhammedit alayhi salatu wasalam. Që do në thote kur vinte muaj I Ramazanit, ato veqoheshin me Kuranin për të lexuar si ibadet. Ama nuk e lenin, mos të arrojmë para prakish gjatë gjithë muajve tjerë, vepronin me mësimet që nxjerren nga Kurani. Tregohet se e pyetnin Muhammedin alayhi salatu wasalam nëse nuk gaboj Ibni Abasi ka qenë, e ka pyetur se sa mund të lexojmë më shumë nga Kurani. I thot Muhammedi alayhi salatu wasalam një xhus në ditë. Një xhus në ditë, do të thon 20 faqe. Thot o I dërguari Allahut, mundem më shumë se kaq. Po, atëherë I thot di xhuza në ditë. Që do në thotë mrenda muaj dy hatme me I bën. Thot, o I dërguari Allah, thot, mundem edhe më shumë se kaq. Thot, atëherë tre gjuza në ditë, që do në thotë tre hatme, ose tre herë të aprofundon Kurani mrenda muaj të Ramazanit. I thot, mundem edhe më shumë, arin deri sa në tre ditë me e bën një hatme. Thot, mundem edhe më shumë, thot, jo, kaq dhe mjafton. Më që do në thotë, me bën një analizë. sa ori kemi mrenda ditës dhe sa duhet lexohet për me bën një hatm ose me përfundu Kuranin kuptohet për ibadet
Ata jetonin me Kur'an, ato kënaqeshin me leximin e Kur'anit. Do të thot I bjen dikun 10 orë me u marr me Kur'an. Nëse him me iden e ditëve të sotit, nëse him me iden e ditëve të sotit, nëse ne kuptojmë këtë. Për të kuptuar këtë do të më shkojmë jetu në kohën e shokëve të pejgamberit. Pse them kështu? Po ta jap një shembull ose po bëj një analizë. Me çka miremi ne më shumë? Ne miremi sot për shembull me rrjetet sociale. Çdo kush ne të bëjë një analizë prej në mëngjes, brenda 24 orëve, ne të kurdis mobilin e vetë se sa ka qëndruar në mobil. Pak hin, pak del, pak hin, pak del. Brenda 24 orëve un po thon po I del 7 orë, 8 orë. Në kohën e pejgamberit Alisa, e gjeneratave të para nuk ishte ky sistem jete. Dhe un po them, atëherë e hidhmja në Kur'an ose e marrmja në Kur'an ndoshta ka qenë si sot e marrim me mobilin ose me rrjetet sociale. Nëse sot ne pa problem e bëjmë 7 orë në mobil ose me rrjetet sociale, atëherë pa problem dhe me dëshirë kanë qëndruar me Kur'anin dhe ka qenë për këtë që ka pjetur Muhammedin alayhi salatu vesselam, ti bën 3 hat me brenda, të bën një hat brenda 3 ditëve, pa e pas problem fare. Për ne sot është problem sepse kanë dalë shumë sende tjera që na e marrin kohën dhe na largojnë nga leximi I Kur'anit. Kjo ishte metoda ose forma se si e lexonin dhe vepronin me Kur'an gjeneratat e para ose shokët e Muhammedit alayhi salatu wasalam. Nëse bëjmë një krahasim me gjeneratat ose me besimtarët me muslimanit e kohës së sotit. E përmenda pak më herët, në kohën tonë ka shumë sende tjera ose mjete të tjera që na e marrin kohën dhe nuk na lejojnë të kapemi për Kur'an. Dhe realisht nuk na sjellin asnjë dobi. Dhe nuk realisht ndoshta na sjellin dobi, por jo këtë dobi në ibadetit. Se ne thamë, ata e kanë lexuar Kur'anin për ibadet. Jashtë muajit Ramazanit e kanë lexuar për me vepruar me Kur'anin, ama në muajin e Ramazanit e kanë lexuar për të bërë ibadet. Edhe ne do të jemi me këtë ide, tash në muajin e Ramazanit duhet me lexuar për ibadet. Edhe pse ndoshta jashtë muajit Ramazanit ndodh që nuk e kapim Kur'anin. Po me gjitha të, kur të na vijë muaj Ramazanit, t'jemi pak të ngjashëm me gjeneratat e para. T'jemi pak të ngjashëm me shokët e Muhammedit a.s. sepse, mos të harrojmë atë që thamë më herët, edhe ata, edhe ne, sinojmë të kënaqim Allahun. Edhe ata, edhe ne, sinojmë t'jemi në gjennet. Edhe ata, edhe ne, sinojmë t'jemi të barabartë në gjennet e të Allahun Gjeleshanu. E ai ose ai në atë kohë të merret 10 orë me Kur'an dhe ne sot merremi 10 orë me rrjetet sociale, edhe temi të barabartë, këtë vetë logjika fillimisht nuk e pranon. Por është për t'u përshëndetur, për shembull, në kohët e fundit, është edhe kjo tjetra se njerëzit din të bëjnë atë dallimin për të dalluar një muaj nga muaji I Ramazanit. Dhe në muajin e Ramazanit I përveshin krahët, I përveshin punës dhe miren me Kur'an. Paktën lexojnë Kur'an sepse gjatë muajve të tjerë ndoshta se kanë lexuar fare. Por ajo më e mira që duhet të jetë, lexohet Kur'ani në muajin e Ramazanit për ibadet, por të mundohemi edhe jashtë muajit Ramazanit, pak të lexojmë. 5 flet ose 5 faqe brenda ditës, por me kuptimin ta shohim se çka na thot Allahu xhaleshan. Çfarë na porosit Allahu xhaleshan. Çfarë mësime nxjerrim nga kjo që e lexojmë? Kur ta lexojmë elhamdulillah për shembull, ta shohim se Allahu xhaleshanu na thot iyyake na'budu wa iyyake nasta'in. Vetëm ti të adhurojmë dhe të madhrojmë, wa iyyake nasta'in, dhe vetëm prej teje kërkojmë ndihmë. Dhe muslimani ta kuptoje se ndihma kërkohet vetëm prej Allahu xhaleshanu. Ose kur të vijmë më poshtë, kur të lexojë historinë e Ibrahimit alayhis salam, kur të lexojë historinë e Jusufit alayhis salam, jo për hatme tash, thamë për hatme, për të kalu, për të bënë sevap, inshallah do e kalojmë muajin Ramazanit. Jashtë muajit Ramazanit, të lexojë pak me kuptim, për të pa çka I ka ndodhur Jusufit alayhis salam, për të pas provat e Jusufit, për të pas provat e Yunusit alayhis salam, për të pas provat e pejgamberëve dhe shumë të tjerëve, edhe për të ngushëlluar veten dhe për t'i dhënë kurajë vetes se Jusufi alayhis salam pas gjithas provave që I pat u bë ai Jusuf që ishte. Edhe njëri kur ti kesh provat brenda jetës së tij, të kesh një shpresë se pas provave do të vijë lehtësimi dhe fitoria e tij. Dhe të hije me idenë se kur Jusufi u sprovu, por mu se nazion sot sprovat, ose të hije me idenë se sprova është në dobinë e tij, të hije me idenë se sprova është pastrim për tonë.
Po e them edhe këta, po e them edhe këta, se Kurani, ose leximi I Kuranit, sidomos në muajin e Ramazanit, duhet të jetë argument për ne, duhet të jetë shefat për ne, sepse përsëri po e përmendi, kur do dalim para Allahut xhelleshanu, as nëna, as baba nuk ndërmjetësojnë për ne. Tu në dunjon ndodh dikush ndërmjetësoj për ne. Po kur do dalim para Allahut xhelleshanu me hadithe të pejgamberit, Kurani është ai që do ndërmjetësoj. Agjerimi është ai që do të ndërmjetësoj. Namazi është ai që do të ndërmjetësoj. E tashmësi Kurani, Ramazani kanë ka muaj Kuranit. Atëherë të merremi me Kuranin dhe të lutëm Allahu xhelleshanu, o Allah, bëre Kuranin që e lexuam ne në këtë muaj argument për ne dhe jo kundër nesh. Bëne Kuranin që e lexuam gjatë këtij muaji të jetë shefat ndërmjetësues kur dalëm para te të ndërmjetësoje për neve ose atë që e thot hadisi Muhammedit alayhi salatu vesselam. Duhet I thuhet robit ose besimtarit, lexo dhe ngrihu në botën tjetër. Po ta bëjmë tradit në muajin e Ramazanit, të mësojmë diçka përmendsh. Të mësojmë diçka përmendsh nga Kurani dhe çat që kemi mësuar. Duke shpresuar në ngritje. Po duke shpresuar në hadithin që përmendëm, por edhe një hadith tjetër që ka thënë Muhamedi alayhi salatu wasalam, zemra e besimtarit e cila nuk ka fare Kur'an, është si një shtëpi ngërmadh, në të cilën shtëpi janë mbledh gjithat këqijat. Jemi besimtar, ta fillojmë në këtë muaj të Ramazanit, të startojmë në këtë muaj në Ramazanit, të mundohemi prej Ramazanit, ashtu si që veprohen shokët e pejgamberit, fillimisht e pranonin për vete, e mësonin përmendsh, atë që e dinin përmendsh në muajin e Ramazanit, lexonin për të fituar sevap. Vetëm në njërën nga luftat e kohës së Muhamedit alayhis ose pas kohës së Muhamedit alayhis salam, vdiqën për shembull 70 hafiza. Që do në të thote, në atë ko rralë gjindështë që mos të dinë përmendë që Kurani. A në shkushtë të tuta jonë. Të ne ende bisedohet, a me ditë me ledzu Kurani, mas me ditë me ledzu. Dhe unë thëmë shpesh, ledzimi I Kuranit për besimtari në shfasht, është obligim, sepse me qka e mbështes, ka një kajde, një regull, ma ju eddi il el wajib, fëhu el wajib, ajo nga e cila më varet, obligimi është obligim. A është obligim me e falë namazin. Po, qka lexojmë në namaz? Lexojmë Kuran, edhe të thurë së unë zdi të lexoj Kuran? A di sa kotë merë për me mësu Kuranin? Di muj, minimum di muj. Pse po dhejmë duhet me mësu Kuranin? Nëse në këtë dynja, diçka të duhet për këtë dynja, sa kishe shpenzu për me mësu? Pse nuk e merë një dikon që din të lexoj Kuranin? Në mujnë e Ramazanit, thurë unë zdu as gjatë tjetër për këtë I mujnë, të mi Në këtë muaj duhet të më mësosh shkronjat e Kuranit. Dhe unë të garantoj, një njeri që e merr me dëshirë ta mëson Kuranin, Ramazani është tepër kohë për me mësu Kuranin. Dhe duhet besimtari ta mësojë Kuranin, sepse është investim, jo për këtë dynjë. Për këtë dynjë po se po, sa më atë dëshmon se është musliman, por është do I duhet dëshmi në botën tjetër, sepse Kurani do të dëshmojë dhe ndërmjetësoj. Për të Allahu na bëf prej atyre që do e lexojmë Kuranin, do veprojmë me Kuran dhe inshallah ai do të jetë ndërmjetësues dhe argument për ne e jo kundër nesh. Amin. Hoxha, edhe një herë Allahu shpërbleft për kohën e ndarë dhe për këto shpjegime kaq të bukura dhe mbi të gjitha për këto fjalë tepër motivuese për shikuesit tanë që nëse janë nga ata që nuk dinë të lexojnë Kuranin, të fillojnë leximin e Kuranit nga se kanë mundësi që ta bëjnë këtë. Inshallah. Lutem Allahun xhelleshanu që Allah t'ju lehtësojë agjerimin dhe të na pranojë të gjitha ibadetet dhe adhurimet tona që I bëjmë brenda këtij muaji. Amin. Shikues të nderuar, këtu është fundi I programit për sonte. Çdo njëri nga ne e dim raportin ton që ne e kemi me Kuranin. Andaj, nëse e sheh veten tënde se je larg Kuranit, të mos themi se nuk din leximin e Kuranit. Mos lejo që të presësh vdekjen dhe të shkosh Allahu xhalleshanuhu pa me e mësu ose të paktën të gjej vdekja duke qenë nxënës I Kuranit. Në qoftë se ke pasur vështirësi më herët dhe ke qenë në dilemë, ja ku e ke muajin e bekuar të Ramazanit, një mundësi që ti nuk duhet ta lëshosh dhe bëje një jetë me pastërti të plot dhe kapju punës me seriozitetin më të madh dhe lutje Allahun xhalleshanuhu wa xhalle xhelaluhu, inshallah Allah të ndihmon dhe të arrish atë që ti e ke për synim. Lusë Allahun Gjellëshanu që Allah të pranoj agjerimin e kësaj dite, dheri në sërmbrama, selamu alaikum wa rahmetullahi wa berekatuhu.